Ma të voglën kam me feju nesër, që kjo është dita me lumë të rejimja. Nusë si këm vle lirë. Lirë, po, lirë. Kjo është dhurata më e madhe. Kjo dhurata më e madhe, plus edhe nusës madhe ja këm vle lirën. Se, po, se nuk du me nda. Dali. Po, du të me konu në shumë, vjerë e mirë, por mu s'jel nusët mirë me mu. Vjera do të me nejtë, mes një përzi, qatë më në shpuna, më s'falë, që kjo është. Që kjo është? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Një dita. Një dita. Ku jeni? Unë jam Shukri Ruhani. Ka u kemi? Jam nga Prapashtica, jetojnë për Shkosovë. Kam banesën teme, kam burën, kam fëmini, kam 4 fëmi, 2 vojza, 2 djemë. Me jetë gjatë. Falënderit, martum. Martum. Ma të voglin kam me feju nesër, që kjo është dita me lumë të rejimja. Ma të voglin që gori nesër, po, ki me feju. Kam me feju. Vojzën nga Kaçaniku, Qendresa Hyseni, jam shumë e lumë tërë. A po më tërgon? A, po e pritën pa durim të djallit nusën? Po, po, shumë, me pa durim jam të prit. A e njoftët? Po. Qa të do? Mirë shumë, është një vojzë e urtë, e sinqertë, e shkollume, me gjithat mirat. Me gjithat mirat? Po, pra nda jam shumë e lumëtur. Që kjo është lumëtëria ma madhe që ti nese dhe më dhëmë kime feju djali? Po. A të më tërgojnë qka i kipi? Nusë si këm vle lirë. Lirë? Lirë, po, lirë. Kjo është dhurata ma madhe? Kjo dhurata ma madhe, plus edhe nusës madhe ja këm vle lirën. Se, po, se nuk du me nda. Dalime nuk bëjnë? Jo, dalime nuk bëjnë. A po më tërgojnë sa po të respektojnë nuset, tash edhe nuset e rritë? Njerë për njerë është mirë shumë, shumë mirë, më respektojnë e madhja, edhe dyta i ka sjelljet e mira, tash po me dhajo shumë që i ke mirë, e shpis mirë, familjes mirë. A duhet më ka një vjerë e mirë, për mos më japrisë, për më kalu mirë ti me nuset? Po, po, duhet më ka në shumë vjerë e mirë, për mos jelë nuset mirë me mu. Si pas te, që ka du të me bo vjera për mu sjellë mirë me nuse? Vjera do të me nejtë, mes një përzi, që atë më në shpuna, më s'falë, që kjo është. Që kjo? Po, ma mërmendja mu. Dhe më thonë, kjo është ma e mira që më s'ka përzi? Po, që kjo? A më më tërgonë ti kur ki qenë dhe më thonë familjen e burit? Po. A ja ki prish në herë, vjerës? Kur, kur, edhe halon i vjetë nuk i ka bo vjera që më ka vdikë. Shumë jam e mërzit në për ta. Mërzit? Si me shuë që, si me shuë që këmë kalim në ta. Po. Se jesë i vjerë. E këmë respektu? E këmë respektu, më ka respektu kërësën pos najtë keqe dhe shka. Sa po respektuën sot vjera? Po së pëdi. Konë gjarë e ndryshme, së pëdi. Dikon po, dikon jo. Unë për vete jam e ljumë tërë, jam e knoqën, me reja, me nipa, mesa, djel, reja, gjitha. Me gjitha. Po. A po më tërgon të nusja vogël, që kime fëju djali nesër. Po. A është ma e mirë se e madhja? Nuk di isha me thonë, nuk moj me bo dalime. Ndukje? Po di isha me thonë, dyjat janë me fakultet, dyjat janë të shkollume, dyjat janë të mira, nuk bëj dalime. Qëfar mesaj e ki për gjithë familjen që kime a thonë? Tu. Për gjithë familjen i dëshiraj jetë e lumë tërë, gjatë, qësh jena gjithë, qësh kena qenë gjithë, du me quta një jetën qështë, me lumëturi. A ka lumëturia ma e mirë në kone, juve atash? Po së pëdi që me thonë, jenë kone do kushte pak ma të shtira, po edhe tash mirë jena. A më dërgoni, sa kini guzu fjallën mja këthi burë në kone juve? Jo, s'kom guzu mja këthi. Jo, edhe, këna pasë respekt. Respekt. Sa guzojnë? Rejat e sovë ditë fjallën, ma kollajmë jakë të i burin, si pas të e. Po, së po di, ka në gjarjet ndryshme. Të une nuk ndodha, ja, të une mirë, ja. E tjerë të flasëm, që përgjësi. Nuk e di. A për jakë thejnë ma letë nusë të asë fjallën? Po, tash, po, normal që po. Normal, ka njerës ndryshme. Tash di që më thonë. Unë i përshëndes, ju rëjë shëndet juve. Falimderit shumë, shumë falimderit.